Nga fillimi i vitit 2025 deri tani, Shërbimi Social Shtetëror në Gjirokastër ka dhënë 52 bonuse bebesh në qark për familjet që plotësojnë kriterin e rezidencës prej të paktën 180 ditësh brenda teritorit të Shqipërisë. Këto përfitime u janë akorduar familjeve pavarësisht nëse lindja ka ndodhur në spitalet private brenda apo jashtë vendit. Bonusi bebes ka vazhduar të jepet nga Drejtoria Rajonale e Shërbimit Social Shtetëror. Nga janari deri tani kemi 47 bonuse dhe për muajin tetor janë dhënë 5 bonuse. Bonusi i bebes për fëmijën e parë është 400.000 lekë të vjetra, për fëmijën e dytë është 800.000 lekë të vjetra dhe për fëmijën e tretë është 1.200.000 të vjetra ose 120.000 lekë të reja. Margariti bën me dije mënyrën e aplikimit. Bonusi bebes jepet vetëm për qytetarët që kanë lindur në struktura spitalore private brenda vendit ose jashtë vendit. Në këtë moment, njëri nga prindrit e fëmijës paraqitet pranë Drejtorisë Rajonale për të plotësuar formularin e aplikimit, i cili më vonë shkon në Drejtorinë e Kufirit dhe Migracionit, pra verifikohet me sistemin TIMS dhe vjen përgjigja prej andej. Ky proces zgjat rreth 20 ditë. Do sugjeroja familjet e reja të marrin informacione paraprake nëse kanë të nevojshme dhe pastaj të vinë dhe të bëjnë aplikimin përkatës. Drejtoresha e këtij institucioni shprehet se familjet që plotësojnë kriteret mund të aplikojnë pranë institucioneve përkatëse për të përfituar bonusin e bebes.